Hetimi prokurisë së kavajës që zbuloj 36 hektar tokë shtetërore e cilë është vjedhur në përmjët dokumentëve false nga zyrtar dhe ishtë funksionar të shtetit është një muar dhe një kalzimi bërë nga kryetari këshillet i qarku t'Iran. Aldrin Dalipi zbuloj se në emërt t'i ishin firmosur dhe vullosur dy dokumente dhe kalzoj rastin në prokurri në nëntorë të vitit 2016. Verifikimet dhe më pasë ekspertize e prokurisë zbuluan se vullet dhe firma e përdorur ishin false Ndërkohë, që nuk kishte ekzistuar asnjë korrespondencë më parshme mes ZVRPP-s, SKVAJ-s dhe Këshillit të Qarkut në Tiranë për këtë çështje, Gazeta Shqiptarja.com ka zbardhur kallëzimin që Dalipi ka depozituar fillimisht në prokurinë e Tiranës dhe më pas ky kallëzim është bashkuar hetimit që prokurorët e Kavajës kishin nisur për vjedhjen e tokës shtetërore në plazhin e Spillës, për të cilin janë arrestuar 11 persona, mes të cilëve ish zyrtar dhe funksionar të hipotekës komunës Kryevidh dhe prefekturës Tiran. Në kalzimin e ti, Dalipi thekson se shkresat me numër 1608 të datës 26 korik 2016 dhe me numër 1754 të datës 14 shtator 2016 të Maradora dorazi në ZVRPP Kavaj, ndonë se ishin fotokopje, daloj fare mirë që nuk ishin shkresa zyrtare të kshilë të qarë Tiran, pasi elementët, si të formës dhe të përmbajtjes, si koka e shkresave, ishin të ndryshme nga to të kshilë të qarë Tiran, Formatimi faqeve, shkrimi dhe firma e kretarit me sytë lirë dalonin që nuk ishin të prodhura nga kshili qarkot tiran. Duke që nëse veprimet tila përbëjnë elementë vepros penale të falsifikimit të dokumentave zyrtare, unë, Aldrin Dalipi, me të cilësin e kretarit të kshili qarkot tiran, ju bëj këtë kalzim penal me shpesën dhe besimin e plot që kushdo që është përgjegjës për këtë akt të rënd të mbaj përgjegjësi paralijgjit mbyllet kalzimi i Aldrin Dalipit.